Mërgjimtarët tanë gjithmonë kanë dhënë kontributin e tyre në çdo fazë të historisë tonë. Ata nuk e kanë harruar dhe nuk e harrojnë asnjëherë atdheun. Janë pjesë përbërëse e historisë dhe jetës sonë. Prandaj sonte i presim me kënaqësinë më të madhe në skenën e këtij festivali. Grupi i Rapsodëve nga Gjeneva vinë me këto pika të zgjedhura artistike. Melodi instrumentale. Moj Kosovë ta puth shaplagën, këndon trio Thaqi Demi Idrizi. Pritem nan, pritem, këndon Shaban Thaqi. Pa bashkim nuk ka fuqi, këndon Shaban Thaqi dhe grupi. Me duar trukitit ma dhe i presim skenë. Thank you.
Oh.